Përshëndetje, përshëndetje, ja ku jemi prapë bashk në një dit tjetër, në një tem tjetër dhe sigurisht shumë interesante si çdo tem tjetër që ne kemi. Ndërkohë, sot do të flasim për jetesën me prindrit e partnerit ose partneres, se ka dhe nga ata që jetojnë me prindrit e partneres, se nuk është e thënë që pa tjetër duhet jetojnë vetëm vajzat. Dhe ndërkohë, ne do të marrim për shtypjet e qytetarëve se çfarë mendojnë lidhur me këtë temë. Hajde t'i pyesim. Dhe sa po t'i pyesim, unë do t'i komentojnë brapa se ju e dini që s'më rrjet. Përshëndetje, po Andrea, sa ko bëm pa u parë. Andrea ka qenë pjesë e dy botë, po. Në Rëdvora, shumë mirë. Si e një? Shumë mirë, shkëlqyer, para. Dëgjo, ti je shumë i gjatë, rri pa klarë këtë dukem shumë e shkurtër. Ndërko, unë do të pyes pak për jetesën me prindrit e partnerit ose partneres. Tani ti, meshkuj nuk besoj se i pëlqen femrat, kështu që nëse ajo të thotë ty që do të jetoj me prindrit e mia, do pranoje? Ndoshta nëse me vesh, me pasaport amerikane mund të jetoj një 6 mujorësh në mirë të shkëlqyer. Very happy, si gjithmonë perfekt. Po. Po nëse nuk është me pasaport amerikan? Tani varet çka kondita shka ajo. Nëse është me pasaportizim në Lushnjë për shembull atje ku je ti. Jo, jo. Pse atje jo? Është vështirë, por thjesht ajo duhet të jetë vetvetja që mua të më plotësoj atë gjë që mua më mungon. Po çfarë është një gjë që ty të mungon, mor Andrea? Mungon, si mund ta shpjegoj unë, jo se më mungon, po kam disa kërkesat e gocat. Cila është ajo kërkesa që ti, sa ta plotoj ajo, fap do e merre për grua? Po se plotson do të ajo. Po pse morë kush e... Shumë kërkusën. Po cila pra është një nga kërkesat? Kjo është enigma. Nuk të regojnë që gje për balë kamra. Ua, Andrea, që ke bërit merë shumë ti, që nga koha kur të kam njohur, dhe gjotë ani. Po nëse ajo nuk do pranon të jeton me prindrët e tu. Do ishte problem? Si ishte problem fare, unë e kam një fratello në shtëpi. Fratello dhe të prindit, unë dhe në për atë. Po në qëfë se fratello thotë sriu me prindit të shëti? Do rrisë të bëna jo, ku do vera jo? Se more, ku do vera? Po të prapë të shpi në vetë. Po mirë, do vi prapë të shpi e burrit e jo, nuk do rrije rrugve. Po nëse mami të thotë për shumë që kjo grua e që ke marë, mund t'i plotoj ato kërkesat e një të tuat, po mua nuk më pëlqenë. Ta një kërkesat e mamas detyrimisht janë të mirë qena, sepse ajo më ka rritur, më ka zhvilluar, më ka edukuar, po detyrimisht të gjë edhe në pikpamin e para, po në dukin e para detyrimisht që t'jep një pak negativ. Pastaj në thurin e jetës detyrimisht do arrij atje ku... Ta një do t'a meri për grua nëse mami jo nuk t'a pëlqen dhe po apo jo? Prap dileme vështire është jo. Ta mendosh dy herë, si ta kapësh veshin këshu, dhe sa kapësh veshin këshu, prapë njësoj të lodhet shpatulla. Pra ti, me sa kuptoj unë, vajzat njëherë duhet i pëlqejnë mami tatë? Jo, dhe të njështë duhet tjetë si pas karakteristikave që unë kërkoj. Që nuk në i të regove, që në i lejnë. Po një karakteristik nuk dëna i të regosh fare? Po në i të regove, mëse ati për shumë mund të ketë? Ajo në fakt duhet tjetë objonde ose brune ose flokzez, por nuk do të ketë temperamentin e një biondeje, se unë nuk kam gje me biondet, përshëndes ligjërisht biondet me këtë rast. Tani, o bionde, o flokzez e kuptuam ne, po këto me flok të kuqe jo fare? Flok të kuqe? Shami kuqe a është në Turqis. Po detyrimisht që ose është flok kuqe, mund t'i ketë një, pase këto shiet gustot e ndryshimit të ngjyrave të flokve, detyrimisht që nuk është janë të përhershme, mund t'a bëjë thjesht një avë për që është e gustoja, pase detyrimisht që do t'i ki shia gustoja. Po mirë, do të bide një përgjë, se të gasmojnë qikun e ditin. Po profesionin, që profesionin duhet ketë? Profesionin, mi mirë i mundshëm. Që ajo të ditë të vlerësoj veten e saj, të ketë ambicie në jetë. Po nëse ajo të për shumë të thotë ty që ti jeton në Lushnjë më zgaboj. S'ka rëndësi, u mund të jetoj edhe në New York pas disa vitesh. Ke qefë të shkosh në Amerika? Detyrimisht, me pamjen a Miami. Është mirë. Po, super. Pra ti po thua që mund të jetoj vetëm nëse prindërit e partnerës ndodhen në Amerikë? Me ta? Jo, jo, në fakt, këto janë disa kërkesa, pasaj detyrimisht mua më pëlqen që aja tjetë vetë vetja, pasaj... Pra ti, mësuam dhe një tjetër, ti nuk do grua në Shqipëri, e do pa tjetër në Amerikë.
Jo, s'ka lidhje, edhe shqiptarët tjetë, po ka rëndësi që tjetë me mentalitet të zhvilluar, jo mentalitet të prapambetur, si që janë disa që pretendojnë se janë dikushja, po mendojnë se janë të emancipuara aq sa duhet, por ato janë zero. Po për shumë nëse ajo është emancipuar dhe është një vajzë open minded, dhe thot, Andrea, unë do shkoj me shokët e punës, ku di unë në Turqi? Se më kujtove shami kuqen. Kjo e vështirë, e vështirë që të gëlltitet, me një fjallë mund të pishe i nglenq kujen, por se? Prap nuk të kalon. Pse më ti thej duaj një femër me të emancipuar, me mentalitet të hapur, ndaj mëndin? Po prap, është e vështirë, dhe më të detyrimi që çdo gjë duhet të vera ti e vendin e durë, si për shembull dhe ajo të ketë e thurin e jetës saj, po detyrimi që do të jetë edhe si pas principeve të mija. Unë jam të i familje, e bukur, e lezetshme, e shëndosh, konservatore. Tani e shëndosh në kështu fizik apo e shëndosh e shëndetshme? E shëndetshme në pikpamjen frontale, po them, po ta shpjegoj në term mjekësor ose pikpamjen e zhvillimit social. Ti jeton në Lushnjë tani, a ka ndonjë vajzë aty që ta ka marrë zemrën? Tani në zemrën ta marrin shumë femra që mund shikojmë si në rrugë, si në rrjetet sociale, po detyrimisht. Por të dashura ke, po jo. Të dashura aktualisht jam i lirë. I lirë. Sa kohë ke i lirë? Mi lirë diku te sa muaj. E sa kohë ke në plan të rish i lirë që ty themi këtyre gocave të zëradhën? Po tani ato nëse kanë përplotësojnë kërkesat e mia mund të shkruajnë, mund të kontaktojnë, po detyrimisht. Si e ke Instagramin ti? Andrea 98 Kaci. Andrea 98 Kaci, të shkruani të gjitha se ju griva, mos ma lini djalin beqar. Ti janë buza të fjeshme, jo ti janë buza kështu. Ti janë buza. Jo dop, jo buza. Po kështu buza të bome? Pra, po tu e vështira, unë jam të bio. Që që nge një katunar ti? Jo, katunar nuk jam, të që gjdo shëqërina katuni ka... Vështë ka Andrea, se ti e djalë Florin, ne kemi të reguar edhe më përpara, unë të përshëndes dhe të falenderoj. Që falemderit, gjithashtu dhe ju uroj një pun të mbarë dhe një sezon të mbarë. Veror. Kalofshi mirë, faleminderit. Ciao. Ndërkohë, sa po marrua me Andrean, do të pyesim qytetarët të tjerë se çfarë do të na thonë. Tani ndani mundin edhe juve. Oj doni kështu, oj doni ashtu. Jo po dua të emancipuar, jo po dua të emancipuar, po atje nuk dua të shkoj. Hajdeni me mua, hajdeni. Të shohim se ç'do të na thonë qytetarët të tjerë. Përshëndetje. Po. A do pranonit ju për shembull të jetonit më përpara kur ishit i ri me prindërit e bashkëshortes? Shes vë thonë, pa bon e laf. Po nuk do të bon të pitje. Pse mos bëndesh me prindin me bashkëshortën? Për çfarë? Se mos apo? Jo. Mos, nuk ka, po s'ka asnjë arsye më. Po si shpjegohet kjo? Mos bëndesh me prindin? Po mirë, këta të rinj tani që s'duan të jetojnë me prindrit. Unë nuk e di ça se si. Kto? Nuk keni fëmijë? Kemi fëmijë edhe me fëmijët me bashkëshortën e me Dera ditë në momentin e fundit kom qift të rime ta. Po në qovë se fëmija jo të përshumë dhe të babi unë nuk dua, dua të jetoj vetëm e bashkëshorten tim. Një apë drejtim, bashkë. Do mërziteshe? Shisë mërziteshme. Prindi për fëmijën, për dhe kafshë më, e ke pa macën, e merë këtishën në gojë dhe hesën me vrapë që pëse. Po përshumë, ti do, ajo dojtë në lagje tjetër, nuk është edhe është duke të farë. Po të pak në edhe në lagjë gjithër me qenë dakor, jam dhe të banoj, po të pak në të kujtojtë për prindit, ose prindit të shkujtë ke fëmija, jam dakor me këta, sepse sot ka arë një kohë tjetër, po kohë jo, në përpara ka qenë kështu, rrishin gjithë me një vend, edhe vlezit nuk dashin nga vlaj. Po mirë dhe një pyetje, në qofë se gruaja jote nuk do donë të jeton të me prindrit e tu, në atë ka, do e kishe lënë, apo ja? Pa tjetër. Se? Si, prindit që më kanë lintë, edhe më kanë pa kokullë, edhe më kanë rritë, edhe kanë sakrifikuar për mua, dvi grua bie botës atje, të më dajë mund nga prindit. Jo, i hik. Po mira, jo të ka dashuri ty, si? Si dashuri ka për mua, po nuk patë dashuri për prindit. Nga ke linti, nga prindit ke linti. Edhe... Ti po thua që më përpara duhet të donë dhe vjerën dhe vjerën, jo, se sa ty? Paralel, pa, jo, më përpara, jo, ke gabim këtu, jo, më përpara. Dakord, ka një dashuri për një person, për një qunë, jam shumë dakord në këto, po jo ti thua se le prindit të hajtë e ke unë, të marron, për ndishë nuk të marti, po pse, ka kuptim kjo. Po kjo është të foshtë një refare, mëj. Edhe një pyti tjetër kam. Pa, e sa të duhet. Se në atë ko, dë gjo, se më interesojnë një qika jo ko, se është tjetër mentalitet. Pa. Nëse mami jo, do thoshte që kjo vajza që ke zgjedhur mua nuk më pëlqen. Pa,
Pra presupozoj që ti e ke zgjedhur vetiv me dashuri apo me mbledhërin e martuar? Me mbledhërin. Me mbledhërin. Presupozoj që do martohesh me dashuri. Do ta lija atë vajzën të gjej një tjetër apo do thoje që më pëlqen mua? Se thot, pse thot mami më ashtu? Lene, se nuk e duan. Jo, nuk do ta lë. U do bësh mos, që mami ta respektoj. Nusën edhe nusë të respekt, do bëshëm, do bëshëm, që është e mundur, për të lëma nuk e lishëm, po nërkosisht të binëshëm edhe mamin tim që të bëj diçka, sepse derisa e duhun edhe mamin. Po fëmijëve të tu, për shkakun, do ju ndërhysh në një herë në zgjedhje? Jo, kur su, asu kom nërhi, farën në zgjedhje, sot. Po pse, i kom dhënë drejtim, si e do, kështu vazhdo, me më pyt, ta jap një përgjigj, një mendim, ti bashkë se dush, më thëmë kështu me që nënë, ti bëjë se dush prapë. Ja, no. Shumë faleminderit. Gjithë mirat. Që. Gjithë mirat faleminderit. Pra të gjuam një zotri i cili tha që shumë rëndësishme tjetosh me prindri, tha dhe nëse bashkërtja i me në të ko, nuk do pranon dhe tjeton dhe me prindrit, unë dhe ta lija. Nuk e di sa e vërtet është, se kur të fleta jo gruajat e veshë, mendoj se ndryshon puna, por gjithsesi, në teori, kështu tha zotria. Se ishte martu me mblesëri për vete, mami e kështë edhe në okejnë. Hajde të pysim që dhe të artë të tjerë. Ja të pysim një qikë të zdojnë, në gjdo në thoi. Për shëndetje. Me ndërë qofsh. Falimin derit shumë të zonja dhe ne i tha me ndërë qofsh, normale. Se me zdojnë nuk do i kapim njerëzit për të folur. Për shëndetje. A do pranoni ty të jetonin me prindrit e partnerit? Ka falë zoti. Në falë ta. E falëm, me që nga kërkovi falë, e falëm. Hajde të pysim qytetarë të tjerë, të pysim të qiftin simpatik. Ja ti nga smojmë një qik. Si jeni? Mirë. Gjo. A do të pranoni të ju të jetonit me familjarët e partnerës? Po pse i ku bashkërtja? Që nga me tërshme se... Menje. Në qofë që ato kanë pare të veta me që unë mund kemë shpi, a një se vinë rrinë, s'ka si të keqe. Po të pari është problemi, thua? Po, një jo. Pari është e shkreta, e gre ujtim për pjetë, e fundas ujtim poshtë. Pra nësa da do ishim fukarej, ma vritë nuk do jetoj. Në gjotë që si do që tjetë, pa, parja shkret e ngre ujnë për pjetë. Pa. Parja shkret e që ujtin drejtë. Pa, të shti parja shtremët, fundos. Po nëse djali jotë për shumë do thoshte, o ba, unës du me jetu me ty, du me jetu vetëm me grunë time. Po, ashtu ka ikë. Nuk do mërzit e shëfarë. Fare. Fare së do t'in? Fare. Po do jepje para, apo s'do jepje fare? Dhe paraja e basket. Në gjo. Kur nga të shmohet ajo, si them. Po, indien erën. A më kuptove? Unë të kuptova, po më duke se i që kur nasi. Në bak e pare vetëm për vete. Zhojnë hajnë me pare të mija. Edhe gruja me pare të veta, me pare të mija bashkë. Nëse grua nda kishe pa pension, për shumull, do kishit vetëm pare të tua, do jepi në një për të ngrena, po? Që t'ja përpur shka, shka smreti. Faleminderit shumë, faleminderit. Pra një zotri i cili e ka ide vetëm të këparja, hethuin për pjeta. Me thënë të drejtën e kishtë shumë, teorikisht, mendoj unë. Po gjithsesi, ne nuk kemi këtu për të ndarë mendimet të mira, apo të këshia, se gjitha mendimet janë të mira, nga galoj një këshu, nga këtë skuter, nga mori para. Hajde një me mua të pysim qytetarë të tjerë. Të pysim në një zonjë tani, që të dim dhe zonja të shfarë do mendonin. Se okej, pyetëm zotrin, sepse flasin më shpesh zotrin, e kanë më të thjesht për të folur. Për shëndetje. Hello. You're not Albanian, thank you. Thank you. Këta janë open mind-i se cili jeton për vetën e vetë, për esap të vetë, kështu që së po i gacmojmë. Si kanë këto probleme tona që ne i kemi shumë të mdhaja si probleme. Shumë të mdhaja, hajtë me tani ka ndryshuar koha, ka ndryshuar dhe brezat, e? Po ti do jetoj me prindit e gruas, ma.
e bërja të kohën, kështu në koti bashortja, dëgjoje dhe trisha veshin. Hajde, pësim që të dashtë të tjerë. Përshëndetje. Natën. Ndërkohë, ja të pësim të zonjën. Përshëndetje. Moj, do pranonit ju të jetonit me prindër të bashortë, apo keni jetuar? Unë kam jetuar dhe jam 75 vjeqe. Kam 4 fëmijë, kam 6 mbesa dhe nipër. Si ke kaluar? Shumë mirë. Po do ishte më mirë të jetoje vetëm me partnerin, apo edhe me prindër? Jo, edhe me fëmijët. Fëmijët po e po, po prindrit e burrit po flasin. E burrit po, edhe ata. I kam respektuar dhe më kanë respektuar. Po mirë, nëse djali jot për shkakun do të thoshte, "Oma, unë nuk du me jetu me ty, do jetoj vetëm me gruan time." Do mërziteshe në një çik? Po, unë doja familje të madhe. Do familje të madhe, do të gjitha dy ti. Faleminderit. Ashtu ke thënë. Po, ai që jam 30 vjet në Itali kam, po me fëmijë se gjithasë. Gjithmonë me fëmijët. Pra, vajza, kujdesni se ndonjëherë keni dhe kështu vjera, që i duan gjithë bashkë, atë jetë gjitha kunatat bashkë. Nuk e di, bo, qëfar luft e parashikoj, po që më duhet mua me halët e botës ndërko. Hajden me mua të pysim qytetarët e tjerë. Për shëndetje, të bezdisim pak juve? Jo. Na bezdisim. Jo. Një i tha nga biznis një ditë rita, po nuk e di pse janë burrat më tolerantë gjithmonë. E thonë këto gratë, pas ta jo jetoj me vjerën. Këto nuk tolerojnë fare. Bëjnë kodë gjasme. Për shëndetje, që biznisi me qikë... Se këta shkojnë për vdekje në vjenzorë. Se more, nuk dhe u shikojnë sotë. Unë do të pysë pak për jetesën me vjerën dhe vjerën. Ke jetuar me vjerën dhe vjerën ti? Kam jetuar dhe kam kaluar mirë shumë, po tani jam bërë për t'i kujtuar se janë atë botën tjetër. Sa vite ke jetuar? Kam jetuar 10 vite. S'ke pas asnjëherë debate? Asnjëherë s'kam pas debate. Po nëse djali jot nuk do pranonte që ti jetonte me ty. Do mërzitesh ai çik? Djali im. Jo, s'mërzitem fare, pse? Do e lësh të jetoj vetëm. Po, të jetoj vetëm se ai është më mirë dhe unë jam më mirë vetëm. Pra nuk pas ke shkuar kaq mirë ti? Jo, pse jo, mirë kam shkuar unë. Nisur nga eksperjenca jote? Jo, jo. Atëherë ajo kohë që ishte? ajo kohë që ishte? Ne ishim, kalonim kaq mirë, se tre gjera ishin. Mish do haje njëherë në vit, nuk ishte përsa bëhet debata kush e hengi, kush nuk e hengi, njëherë në vit do haje. Se thua që zdien për të ngrën? E? Se për të ngrën zdien tani vjerat me nuset tua? Po tani nuk zdien për të ngrën këto, me tani këto njëherë, këto nuset njëherë, duan një drut mirë njëherë. Po këto vjera? Jo, vjerat janë të mira. A? Janë të mira se je vetë. Faleminderit. Dhe me këtë mesazh që vjerrat janë shumë të mira dhe nuset duan një dru, nuk e di domethënë se kur do iki teoria e drurit nga shpirti shqiptarit, unë nuk e di, por di që unë do iki tani dhe do ul takim sërish nesër. Mua, ju kam zemër.